për shumë shqiptarë Mitrovicës ka sjell kujtimet këshia. Edhe ma bani thajt, e thaj ishën poshtë të pi kafe, thajt e shkon a thonë atë kafe në kriminella ku janë kanë. Ta shkoj, ta shkoj, ta përse jelë. Kone kur kun kalu kënena vetëm sa i kun pa roje të urës kriminellit. Ta kun pa në përshamë në televizor për para, ta shpe shakri një faqësijës për dijas vetë ku janë. Para luftës, për mas luftës, atë që i kena pa andër se do të vim një ditë të me pi kafe. Unë eftoj gjithë bashkadhëtarë tunë, në ardhë me vizitue pjesën verjore, si për shëtitje, si për biznis, si për punë, si për gjithat. Këtë qytetarë që a janë përshamull këtu ma arme pi kafe, se sa të vina më psa ma shumë, këta, që me thonë, pastrohet edhe ujtë. Lokali që përshëni prapa meje, për shumë shqiptarë Mitrovicës ka sjell kujtimet këshia, pasi që në këtë lokal, në kohën e luftës, kanë qëndru rojat e urës, ashtu që është njëtë këtë pjesë. Por së të shkejtë e këndërta, pasi që këtë lokal e u heqë një pronar shqiptar, zoti Ekrem Peci, i cili është pronari i vetëm që nga pas lufta i cili e ka një lokal në pjesën veriore të Mitrovicës. Qka ka në këtë lokal edhe qka kanë me më thonë njerëzit që kanë orë me pi kafe pas 24 viteve në këtë lokal, kena me marrë vesh bashkë. Projeni të e pa dhe vetë, lokali është gjithë shka funksional edhe përveç interiorit, vesh pronari i ka ndryshu ku gjë tjetër. Qka tjetër përdu me cek është që në bazë të fjalëve që na i tha pronari cili nuk deshti mu prononcu para kamerave, ky investim nuk është i vetmi që ai ka me pas. Ai tha që e ka marrë një projekt 2 milionësh të cilin ka me investu shumë shpejt pjesën veriore, cilin edhe vetë keni me pa. E me qenë se kemi ardhë në rihapje në Selavis, nuk pa ta qare pa ardhë dhe me bisedu edhe me zëtriju në cili këtu këtu të kafe, për shëndetje. Për shëndetje, mirë dita, mirë që keni ardhë. Mirë se ju këmë gjenë. Unë e quhem Avdi Shkupulli, jem banur i Krunit Dvitakut, edhe unë e sot këmë marrë për herë të parë me pi kafe këtu. Apo më ka zënë qysh po të bënë unë i fakti që masa viteve, gati 24 viteve, po vjen prap në këtë lokal që ne ke frekuen ku maherë? Po, për para kena qenë këtu, e kam fjallin para luftës, po mas luftës atë që i kena pa andër se dhëtë vim një ditë të me pi kafe. Po që edhe kjo u realizue, të ju falenderu qeverisë Kurti. Qëfar kujtim është po t'jep kjo vend ty? Une kur kum kalu kënena vetëm sa i kum pa roje të urës kriminellit edhe muj me thonë që vetëm negativisht kur gjytjetës s'kena mujt me ndije. Cila është dëshira ju të ma e madhe që t'ja? Dëshira e me ma e madhe është popli mu pëncue, popli mu bashkue. Normal edhe me marë frymë lirëshëm si kur na që shka qenë para lufti edhe si kur se është sot. Unë iftoj gjithë bashkadhëtarë tunë, edhe jashtë diasporën, edhe banorët mrena Kosovës, në ardhë me vizitue pjesën verjore, si për shëtitje, si për biznis, si për punë, si për gjithat. Oshtë vend i lirë, edhe jenë gjithë mirë se ardhë. Edhe ma bani thajt, e thaj ishën poshtë të pi kafe, thajt e shkën a thonë atë kafe në kriminella ku jenë kanë. Ta shkën, ta shkën, ta shkën, ta shkën, ta shkën, ta shkën, unë e këtu mas 25-26 vite, po unë për shambull këtu që shakëm po në për shambull në televizor për para, ta shpe shakri një faqësijës për dijas vetë ku jam, apo jam në Bajer, a jam në Tavnik, a për mu krit një sëj, është veqë i për shakë këtu ishtë simbolet e këtë të shkjeve, për do me thosëm, nuk i tham shkallët, nuk i tham sërë, për shkallë, është taj për mu dhe ja i jetë shkallë, po për momentin është krejt në regullë është. Kur erdhe këtë lokal, po besoj të këthim kujtimet prej të kalimës? Po, kujtimet se unë e kom kryo dhe shkollën, për shamë në teknike në kom kryo atje, kam qenë shkollë teknike, ma që në rinë e kom pasë. Po, jënë kujtimet, po për shamë nuk imi në atë teritorin, halonë ma felin, për më marë kujtimet e shkollës, që është për shamë Adi Mekullovci, ka banua nena, në zimi e Mekullovci, kom pasë këtë dështarë klasë, motërën Adi Mekullovci, e di ku ka banua, ku kam banua, ashtë ta thash është, dhe të mi kejtë të tërkon, veç që përshama me shkollë ma fellëm kujtuar ma shumë. E lokal kur irdhe? Lokal për mu njësa, su së të ishë më tonë si me konë në bajtë. Ama këta më më informu se kanë qenë të ata, që ata... Roja. Roja e urave. Me të nëjtë? Ja. Së këmë pasë në vakë për me hikë njëna, duhet njëna. Përshama dhe se... Njëri që s'ka dosh për probleme, përshama me hikë kërë duf, me hikë përshama ose me konë me organizimi shahia, ama veç vetë kështu me hipë, se me hipë, mi bo dëmë vete, apo tamë.
Cili është apeli për krejtë shqiptarët? Po, për krejtë shqiptarët për mua është për krejtë shqiptarët se durimin e këna pas balë, po tash jena me qeverin matë përsozin që kena për herët pas, që kena masë Skënderbejëve që kena me fakultet me njërë talent që është Albini. Kemi pas, zdunë, edhe ata i kam pas meritat e veta, pa dhe i kam pas e interesat e veta. Kjo është kam krejt për krejt, ose heq për popullin e vetë. One i kisha aftu për shembull krejt qytetarë që janë për shembull këtu me armë, pi kafe, se sa të vina, sa ma shumë, këta, që me thonë, pastrohet edhe ujtë. Kërë është ujtë i trobëllë, a i sa ma nejtë, a i është edhe ma i patër. I ftoj tonë që s'tu kërë, për mu s'pe di ku jam, a jam bajrë, a jam tavniko, për mu është veriu është njejtë, edhe gjithë ka me konë njejtë.